Jam shumë i gëzuar që më ndërtuar shtëpia dhe falenderoj të gjithë ata që më ndihmuan. Kohët kur 10 antarët e familjes Nezir jetonin në kushte tepër të këqija, në një ngrehin kur është gati të rënuar, morën fund. Tashmë ata kanë një banesë të re për të jetuar normalisht. Prefekti i qarkut të Korçës, Nerti Liole, ka qëndruar pranë kësaj familjeje, që për informacionit të parë që mori, sa ta kishte nevojë për ndihmë. Ai siguroi financimin për ndërtimin e banesës dhe sot u bashkua gëzimit të familjes që hyri në shtëpinë e re. Jam shumë i lumtur që në harkun kohor të më pak se një viti bëm të mundë realizimin e kësaj ndihmëse për këtë familje në nevojë, për të patur një të ardhme më të sigurt për fëmijët edhe një strehë më të sigurt edhe për sezonin e dimrit që vjen. Vlera e këtij rasti është që të përcjellim edhe mesazhin e nevojshëm që nëse bëhemi bashkë dhe ka solidaritet nga shumë aktor, mund të bëjmë të mundur që të vim në ndihmë të familjeve që kanë nevojë. Thirrja e prefektit për të ndihmuar familjen në Panarit ju përgjigj një fondacion holandez që vepron në Korçë dhe dy firma ndërtuese. Tashmë 10 anëtarët e familjes Nezir, 7 për të cilëve fëmijë, do të jetojnë një realitet më